Situata në veri të Republikës së Kosovës u bëtim edhe në takimin e Komitetit ndërlidhës në Parlamentin e Britanisë së Madhe. Kryeministri i këtij shteti, Rishi Sunak, është pyetur nga deputetja Alicia Kearns për zgjerimin e mandatit të KFOR-it. Ka ndodhur perëndalimi i dështimit ndërkombëtar kur bëhet fjalë për Ballkanin Perëndimor. Mendoj se kjo në thellësi është ofruar nga reagimi i BE-s dhe SHBE-s në dënimet e fundit ndaj Kosovës përballë antagonizmit serb dhe retorikës dodike separatiste në Bosnjë dhe Hercegovinë. Ju si kryeminist, a do të angazhoheni tani që ne të bashkohemi euforit, anëtarët e cilit janë si Turqia ashtu edhe Kili. Ne gjithashtu konsiderojmë lobimin për zgjerim të mandatit të KFOR-it në Kosovë në mënyrë që ata të mund të merren me armët ilegale që sillen nga Serbia në Kosovë dhe të cilat po financohen ilegalisht nga Beogradi. Kryeministri Sunak tha se janë të shqetësuar për situatën e veri të Kosovës dhe pikpamja tyre është se duhet të gjendet një rrugëthimi drejt dialogut. Ne jemi të shqetësuar për situatën e veri të Kosovës, të cilën tashmë veç e dini dhe i dënojmë sulmet e provokuara nga protestuesit ndaj personelit e KFOR-it. Sekretari i jashtëm i ka thënë tashmë kryeministrit se Kosova dhe Serbia, liderët në Beograd dhe Prishtinë, kanë përgjegjësi për të ulur tensionet. Kryeministri britanik Sunak ka folur edhe për çështjen e Bosnjës dhe Hercegovinës. Në lidhje me euforin, ne shohim se eufori është jetik për paqen dhe sigurinë në Bosnjë dhe Hercegovinë dhe mospjesmarrjen tonë. Dhe kjo nuk reflekton rëndësinë e operacionit për paqe dhe stabilitetin e rajonit dhe ne do të vazhdojmë të eksplorojmë mundësitë për të zgjeruar bashkëpunimin me misionin. Ai ka kërkuar që dialogu të shfrytëzohet si opsion për zgjidhjen e problemeve e uljen e tensioneve.